Këtë ejnë të nora 25 mbjetë në RTK, intervista me Ditmir Bushatin, Ministrin e Punëve të Jashtme të Shqipnisë. Si pas josh, a është shumë 10 euro mi pagu me shku me pini kafe në Tiran? Aja vlen bara që ranë me dhonë veriju në Kosovës? Shqiptarët që jetojnë në Lugin, nuk mund kenë më pak të drejta se Serbët që jetojnë në Kosovë. Se po shumë në dirama, a ka mu leju hyrja e Serbisë pa njohjen e Kosovës? Jeta, nuk kam dëgjuar asnjë deklarat, asnjë deklarat të asnjë personaliteti në Kosovë që të thoj apo të bëj fjalë për cedim të territorit të Kosovës. Asnjë bari, zotë ministër, e dim që nëse e merr Luginën, duhesh me dhonë diçka. Çka ka me dhonë veri? Tokën e babës, s'kam ja dhonë ai, tokën e babës vet. Çka duhet me bë Kosova për me njoft 5 vendet që se ka njoft në Evropë Kosovën? Çka mundet me bë Shqipnia në NATO për me ndihmu transformimin e PZP-s në ushtri? A i paguve 5 euro për me orë këto? Jeta në Kosovë çdo të enjte në ora 25 mbjetë në RTK dhe reprizat të premte në mesditë.